Sepse njëri në momentin që nuk ka gjetur Zotin e tij është njëri i cili gjendet në një ambient i cili nuk di ku është dera, ku është dritarja, nuk di se ku është ushqimi. Në momentin që gjen Zotin, ka gjetur dritën e vërtet. Allahu, nuru se mawati o lartë. Zoti është drita, burimi i dritës e vërtet, i dritës e qieve dhe tokës. Pra nëse shpirti njëriut është nërësirë, Zotni, shpirti në njëriut nuk e mbush paraja, nuk e mbush në eurot, as dolarët, nuk e mbush as gjë shpirti njëriut. Shpirti është nërësirë. Momentin që njëriut zbulon Zotin e ti, atëherë ndriçohet shpirti i ti, atëherë dhe fillon njëriut i shëgjërat ashtu se që janë, që do të thotë, unë them dhe kam thënë, besimtari e sheh jetën me të gjitha ngjyrat. Një jo besimtar e sheh jetën me dy ngjyra, Zotni, bardh dhe zi. Më i zgjuar i më i mençur mund të çojë edhe një ngjyrë tjetër që është ngjyra gri. Më fal, këtë e dallon këtë lloj diference, e dallon në momentin që vjen uzimi, ëh, sepse pa uzim, edhe ai e ka atë ylberin e vet, i cili mund të jetë në një farë mënyrë mund të jetë edhe iluzion optik, ëh. E ka ylberin e vet, sepse duam bëjmë një sjarim. Gjatë verbrit e kanë një lloj drite në mendjen e tyre. Ata kanë një koncept mbi dritën, po faktikisht nuk shohin. Kështu që njerëzit të cilët nuk e kanë parë akoma Zotin, nuk i kanë parë argumentet e Zotit. Pra, jo, nuk është gjetja e thesarit që quhet Allahu, pra besimi i vërtetë në Zot, nuk është që thjesht njëu të ketë një besim abstrakt në Zot, që ka Zot edhe kaq. Jo, nuk mjafton kjo. Kush është Zoti më Zotni? Zoti nuk është enigmatik. Pra Zoti nuk është i fshehur ndaj nesh.